Macedonia e Veriut po përgatitet për regjistrimin e popullsisë, një proces që për herë të fundit është mbajtur para 19 vitesh dhe në vend se një operacion i domosdoshëm statistikor, shikohet më tepër si politik. Regjistrimi sipas planeve të qeverisë do të mbahet nga 1 deri më 21 prill. Për këtë parlamenti duhet të miratojë ligjin përkatës për çka tani më ka filluar debatin. Ndërsa qeveria si propozuese e ligjit e cilëson atë me standarde më të larta evropiane dhe sipas kërkesave të agjencisë Eurostat. Opozita Maqedonase nga ana tjetër kërkon që procesi të shtyhet për një vit për shkak të pandemisë dhe për shkak të lëshimeve sipas saj brenda ligjit. Por pushteti është i vendosur që censusi të mbahet në pranverë për shkak të krijimit të politikave zhvillimore afatgjata, ndërsa aktin e quan patriotik dhe në interes të vendit e të qytetarve. Ndërkohë që është i madh numri i shtetasve të shpërngulur drejt Evropës perëndimore, por pa të dhënë zyrtare me që mungojnë, për llogaritjet e Bankës Botërore janë se brenda 10 vjeçarit të fundit, mbi 400.000 qytetar të janë larguar për punë dhe një jetë më të mirë jashtë vendit. Edhe një pjesë e politikanëve shqiptar nuk janë të kënaqur me caktimin e datës për mbajtjen e regjistrimit të popullsisë. Ata para pëlqejnë muajt e verës, kur zakonisht shqiptarët nga diaspora kthehen në vendlindje. Ka pasur një tendencë mirë të orkestruar që opozita të pamundësohet të propozojë amandamente. Çka ka qenë qëllimi? Ose ti mbyllet goja opozitës, ose ka mundësi të dytë që opozita në shenjë proteste të mos merë pjesë as pak në këtë proces, dhe pastaj të akuzohet si përgjegjëse për dështimin eventual të këtij procesi, njësoj siç ndodhi në vitin 2011. Por propozim ligji parashikon regjistrimin e shtetasve edhe në diaspor. Do të përpiqemi që sa më tepër të përfshijmë edhe shtetasit tanë jashtë vendit, sepse këto informacione janë jashtëzakonisht të rëndësishme për ne, sepse jemi një vend me mërgat të madhe, thot drejtori endit të statistikave. Ligji që do të miratohet parashikon mundësinë e regjistrimit krahas popullatës rezidente dhe të atyre që nuk jetojnë këtu përmes numrit të Hamzës. VMRO DPMN-ja e opozitës kërkonte që regjistrimi të bëhet me praninë fizike të qytetarit, me dokumente dhe me gjurmët e gishtrinjve. Povikuame na masovna mobilizacija. Kryetari i VMRO-s Kristian Mickovski bëri thirrje për një mobilizim në masë, ndërsa paralajmëroi se nuk do t'i njohë rezultatet e këtij regjistrimi të popullsisë nëse nuk pranohen amendamentet e partisë. Censusi i vitit 2011 u pezullua vetëm pak ditë pasi filloi për shkak të mosmarrveshjeve, atëherë midisish kryeministrit Nikola Gruevski dhe kryetarit të BDI-s Ali Ahmeti. Në bazë të regjistrimit të vitit 2002, shqiptarët përbëjnë pak mbi 25% të popullsisë përgjithshme. Edhe pse i kanë pranuar këto shifra zyrtare, shqiptarët mendojnë se janë mbi 30%. Dalja me mbi 20% e një komuniteti në statistikat zyrtare i ashton atij të drejtat e përdorimit të gjuhës amtare dhe të simboleve etnike. Për zërin Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.